Të ndërruar shikues, u rikthyem me personalitetin e ditës edhe temën për të cilën do të flasim edhe në këtë pasdite. Në fakt, do të flasim për një tjetër, le të themi, risi. Do të ndalemi tek qendra rinore e komunës të Arcës. Do të flasim për këto aktivitete që realizohen, për këtë mbështetje në fakt dhe për krahje që u jepet pikërisht këtyre të rinjeve edhe në këtë kohë kushtimisht tonë të sfidave për të rinjet. Do flasim për sfidat, vështirësitë me të cilat përballen, njëkohësisht edhe për e theksova merret aktivitetet edhe qëllimin e themelimit të një qendre të tillë rinore në Teart. Për të biseduar për këtë çështje ne kemi nderin që në studion ton të kemi drejtorin e organizatës konkretisht Qendrës për Edukim dhe Zhvillim CET, zotri Metin Muharemi. Përshëndetje dhe mirëserdhet. Përshëndetje Ariana, faleminderit shumë për ftesën dhe faleminderit shumë për kontributin që e bën për rajonin dhe edhe organizatën edhe trinit në rajon. Shumë faleminderit juve që gjithmonë ndani kohë për të qenë pjesë e misionit tonë dhe për ata shikues që duan më shumë informacione për këtë qendër dhe që nuk kanë mundësi që të arrijnë deri tek këto informacione. Kemi folur herat e kaluara për qendrën në CET, por tani do të ndalemi tek një qendër tjetër, që është qendra rinore në Teartë. Fillimisht, cili ishte qëllimi i themelimit të kësaj qendre? Pra, që nga themelimi e përmendët edhe ju, organizata funksionon nga 2006 dhe organizata edhe si piksionim, edhe çdo herë kur kemi qenë edhe këtu e kemi përmendur se organizata si grup shënjues si ka të rritë dhe ideja pra misioni organizatës është që të rritën sa më aktiv në për vendbanimet ku jetojnë, pra në pjesën mendoj jo vetëm të rajonit komunës të Tarz, mirë po edhe pologut më gjërë, mirë po edhe në nivel shteti. Nga 2010 ne si organizat kemi qenë aktive në krijimin e këshillave rinor, pra çdo komunë me ligj është e ka për obligim krijimin e themelimin e këshillave rinor. Mandej pas themelimit të këshillave rinor, ata e kanë për obligim themelimin apo mbështetjen e qendrave rinore, si dhe angazhimin apo mendoj në një farë mënyrë të punësoj një të ri cili në nivel komune do të punoj me të ri të rajonit të Pollokut, mendoj jo Pollokut, mirë po edhe krejt shtetit. Pra kjo është diçka që është e parapame me ligj për e dikun 5-6 viteve. Dhe ne si organizat duke qenë të vetëdijshëm se të rrit janë shumë pak të përfaqësuar, jo vetëm në institucionet të ndryshme në komune, po në vende tjera, kemi punuar në themelimin e këtyre këshillave rinor. Pikrisht kemi filluar pra ashtu si përmendet në komunën e Teartës dhe kemi punuar po ashtu në pjesën e Bokovinës, Zhelinës, mendoj Vrapçishit e kështu me radhë, mirë po kemi qenë edhe inicues të themelimit të këshillit kombëtar rinor, pra dikun 2013-ën. Edhe prej shumë hulumtimeve të ndryshme, mendoj çdo herë jemi të vetëdijshëm se në shumicën e komunave dhe në bazë të hulumtimeve, vetëm 8% e komunave kanë të themeluara këshilla rinor apo kanë të themeluara qendra rinore, që do me thonë se kjo na bën që ne mostrim, mund të themi duar kryq, po të bëjmë diçka që sa do kudo këto rrit, apo ti motivojmë që ata të punojnë në rajonet të tyre. Edhe sa i përket pra pjesës pyetjes suaj, ideja ka filluar dikun në vitin 2013, pas themelimit të këshillit rinor. Edhe ajo që mendoj se ka filluar në vitin 2013, mendoj se ka zgjat dikun pra deri para mendoj se 5-6 muajve, ku edhe ne mendoj se jemi mund të themi të parët një komunë rurale e cila siç është komuna e Teartës të ketë një qendër rinore e cila do të jetë mendoj do të jetë e hapur për ide të reja, do të jetë e hapur për të rit të cilët në mënyrë kreative duan të kalojnë kohën atyre, të cilët do kenë mundësi të shkojnë dikun në një hapësirë ku jashtë mendoj bankave shkollore të mësojnë diçka që është më ndryshe për ata, pra të jenë të aftë në të shkruarit civik, mendoj shprehje së kreativitetit të tyre, të punojnë me bashkëmoshatarët të tyre në tema të ndryshme kështu me radhë për cilat mund të folim edhe më poshtë. Sigurisht. Shikuesit patë mundësi që edhe përmes fotografive të shohin nga afër aktivitetet të cilat dhe ju i realizoni, të flasim sigurisht edhe për aktivitetet, por do të thënë ka qenë ide e kahmueshme për të realizuar një qendër të tillë, vetëm se tani është implementuar, le të themi, në praktik. Po, ka qenë ide në një farë mënyrë ne si organizat edhe në kuadër të funksionimit si organizat kemi realizuar aktivitete të cilat kanë bërë në një farë mënyre, kanë plotësuar këtë vakum. Mirë po atë që thash, pra ajo që në çdo komunë parashifet edhe me ligj kjo të ndodhë, dhe ne duke pasur mund të themi edhe mbështetjen të donatorve tanë nga, mund të themi këtu konkretisht Fondacionin Albis,
e cili, të cilët realizojnë një projekt për të një projekt të quajtur platforma për investime në zonat rurale. Edhe aty bashkëpunim me ata, në bashkëpunim me ekipin e organizatës përpiluam projektin edhe ideja ishte që të kthem pra mendoj në shumicën e komunave qendrat rinore mund të themi ekzistojnë formalisht, mund po ashtu mund të themi se janë të themeluara, mirë po shumë pak aktivitete kanë. Prandaj se kjo që donim ne të bëjmë është të punojmë edhe me organizata të tjera që pas themelimit kjo hapësirë të jetë e hapur, të jetë aktive dhe të në një farë mënyrë të kontribuojë në edukimin, në aktivizmin e gjeneratave të reja dhe dikund në mendoj përgatitja e projektit ishte dikund 7-8 tetor 2023-s, ndërsa promovimin e saj e bëm në mars 2024. Do të thonë, e keni si plan të zgjirojni edhe në për komuna tjera me këtë lloj qendre rinore? Po mendoj se idenë që e kemi filluar, vetë se kemi nevoja apo kërkesa që idenë e njëjtë ta zhvillojmë në zonat tjera rurale, për shembull në komunën e Likovës, në komunën e Sarajt, e zonat pra komunën e Bogovinës. Pra ajo që mendoj se dallon te kjo qendra jon, apo qendra e të cilën e kemi të themeluar nga organizata dhe e cila mund të themi dallon nga qendra tjera, është se këtu të rinjt punojnë me të rinjt, pra kemi mbështetje të ambasadës o Hollandës, si dhe të një projekti tjetër po ashtu nga shoqata në MC, e cila është një rjetë organizatave. Pra këtu të rinjt tanë të cilët dikun 6-8 të rinjt rajonit tonë, kanë marrë pjesë në trajnime ku ata do të punojnë me tri tjerë në tre lloj ciklesh debate. Për shembull kanë klubin e debatit, ku të rinjt vinë 2 herë në javë, kanë mundësi të mësojnë se si debatojnë në mënyrë konstruktive, të marrin tema të ndryshme nga shoqëria dhe për të njëjtat ata të kenë mundësi të timbrojnë atë me argumente, kanë mundësi të po ashtu të mbajnë punëtori në pjesën e zhvillimit të aktivizmit. Pra jo vetëm, nuk është ideja vetëm që ata të jenë në zyrë dhe të mësojnë në mënyrë pra teorike se çfarë është, mirë po ideja e tyre është që edhe në teren të dalen të zhvillojnë ngjarje të ndryshme. Kemi deri tani të realizuara diku mbi 3-4 murale të cilat janë të realizuara në komunën e Tearsës, pra në pjesën e shkollës së Nerashit, në pjesën e Tearsës, pra ngjarje po ashtu ngjarje tjera sportive. Dhe mendoj se kjo ide e cila ka filluar diku në mars, fillon të mund të themi zë vend edhe shohim se ka nevojë të realizohet edhe në vende të tjera në Krete Maqedoninë. Sa e kishit të vështirë në, le të themi, kushtimisht grumbullimin ose mbledhjen e të rinjëve për t'i afruar ata, do të thonë sa kishin ata fillimisht interesim për të qenë pjesë e kësaj qendre që realisht është në të mirë të tyre në zhvillimin e tyre intelektual, personal? Po shumë pyetje me vend dhe mendoj se është një ndër sfidat me të cilat shumë rënd edhe komunat edhe institucionet tjera ballafaqojnë dhe nuk shohin, mendoj se edhe ne shohim se nuk janë në gjendje të gjenë edhe zgjidhje për këto situata, pasi që patëm shumicën e rasteve shohim komunat kanë thirrje për krijimin e këshillave rinor dhe mund ta imagjinoni pra 5 të rinj të cilët duhet të aplikojnë në një Këshilli rinor është në një komunë diku mbi 20.000 banor, nuk kemi as 2 apo 3 aplikime, që do me thënë se trinjt janë shumë të, nuk janë as pak të motivuar me një fjalë. Ajo që mendoj se ne bënim është krijimin e, mendoj, dhënjën e mundësive të rritë të punojnë me trinjt. Pra është koha që mund të themi se gjërat ndryshojnë dhe çdo moment pra kemi, mendoj, situatat të ndryshme, pra pas pandemis, gjithçka filloi të funksionojë në më ndryshe, jo vetëm tek ne, mirë po edhe në tërë botën, dhe tani mendoj se nevojat e trive janë shumë më ndryshe se siç kanë qenë para pandemis apo para 10 viteve, prandaj me projektet tona kemi punuar në së pari në identifikimin e nevojave të rive të cilat jetojnë jo vetëm në komunën e Tearsës, mirë po edhe komunën e Tetovës, komunën e Bërvenicës, Bogovinës e kështu me radhë, dhe ajo e cila përsëritet kudo ishte se të çdo komunë nevojë e parë përveç bibliotekave, përveç hapjes së radiove të rinjve, përveç mungesave të, mund të themi, leximoreve në rajonet rurale, ishte mungesa e qendrave ku të rinjt do të kenë mundësi
ti ta kalojnë kohën atyre në mënyrë kreative, dhe ishte, mendoj, ishte vështirësi, mirë po, atë që e thamë edhe në fillim, ajo që na bën neve të dallohemi, mund të themi më ndryshe, është se ju kemi dhënë shansë të rive, të cilët pas trajnimeve të ndryshme, ata janë më një farë mënyre si një farë motori kryesor, të cilët i u theqin aktivitetet e nxënësve apo të rive, pra nuk bëjmë diçka që ne insistojmë diçka që ndodh duke menduar duke aluduar se vetëm ne kemi të drejtë për ata. Prandaj duke u nisur nga ajo nga nevojat e tyre, mendoj se deri tani kemi hasur në sukses dhe mendoj se dikund prej marsi deri tani qendra është vizituar apo çdo javë kemi aktivitete pra duke filluar nga mund të flasim edhe për aktivitete të cilat më vonë ndodhin. Mendoj se një numër dikund mbi 500 fëmijë deri tani kanë kaluar nëpër aktivitete të ndryshme të cilat ndodhin në këtë rajon rural, mund të themi. Cilat janë aktivitetet që deri më tani keni realizuar, domethënë çfarë lloje të aktiviteteve keni realizuar dhe njëkohësisht çfarë pritet të realizoni? Pra, qendra ashtu siç thamë është e hapur çdo ditë, pra vullnetar të organizatës CET, mirë po janë të mendoj qendra është e hapur edhe për aktivistë tjerë të cilët duan të realizojnë ndonjë ngjarje, ndonjë promovim libri apo ndonjë ngjarje, ndonjë trajnim apo takim pune kështu me radhë, pra është e hapur për të gjithë. Aktivitetet më kyçe janë duke filluar nga projeksion filmi, pasi jemi të vetëdijshëm se mendoj kemi mungesë jo vetëm teatrit në rajonet rurale, mirë po edhe kinemas e cila mungon poshtu edhe këtu në Tetov, pra të rrit mundohemi të mësojmë se si do tjetë kultura e të shikuarit të një filmit në kinema. Pra, jo rastisht shpesh balafaqohemi kur tri shkojnë në kinema apo në teatro, u kanë munges të, mund të themi, bazike se si të sillen. Pra, daj, përveç se bëjmë projektim filmave të ndryshëm, mendoj se të mërkurave dhe të shtunave, të rrit kanë po ashtu, si që thash edhe më herët, bashkë me vullnetarë të cilët janë dikun 6 nga rajoni komunës së Tarcës. Ata punojnë në edukimin, mund të themi, të gjeneratave të reja në tema të ndryshme, siç thamë edhe pra interkultur, krimi, mund të themi pra klubeve të debatit, krimin e realizimin e trajnimeve për tema të ndryshme si leadershipi, vetë zhvillimi apo aktivizmi rinor e kështu me radhë. Edhe në kuadër këtyre aktiviteteve, pra kemi pasur edhe vizita të ndryshme, pra pa qëtër të përmendim edhe vizitën e nga, mendoj mund të themi në një periudhë dikun vetëm 3 muaj që kemi pas vizitat të mund të themi të mendoj figurave të njohura, mund të themi të cilët punojnë në sektorin e civil, pra kemi pas drejtoreshën e korpusit të paqes, pasi në kuadër të organizatës dhe me të rritë pëtanë punon edhe një vullnetari korpusit të paqes. Kemi pas vizita po ashtu nga ambasada e Amerikës, e kështu me radhë, të cilët ishin, mund të themi, mendoj, mbështetës kryesor, edhe ajo e cila kërkohet edhe nga ata, edhe të cilën ne e shprehim si organizatë edhe si klub rinor, është që të mendoj të rrit janë shumë pak aktiv në nivel shteti, prandaj insistohet që të jo vetëm zonat rurale, mirë po edhe zonat tjera të realizojnë kësisoj aktivitetet që të rritë të jenë më një farë mënyre më aktiv në shoqëri, ku veprojnë ata. Në fakt, sa keni parë, le të themi, emocione pozitive ose interesim nga ana e të rinjëve për qenë pjesë e këtyre aktiviteteve, këtyre qendrave, do të thënë sa kanë qenë ato të interesuar, me qenë se sigurisht kanë edhe pjesën e arsimit formal, pra shkollën që duhet mësimet të ndjekin, në anën tjetër sa ka pasur, sa keni parë energji pozitive tek ata? Po, mund të themi se është sfidë për në fillim, përmenda e mund të jenë shkaqe të ndryshme, mirë po nëse tritë kanë, mund të themi, tema konkrete dhe çështje konkrete, apo mund të themi qëllime konkrete se diçka të bëjnë, mendoj ato janë çdo ditë në qendër, pra zyrat janë të hapura për të rritë, mirë po atë që përmenda, pra momentalisht, mendoj gjeneratët e reja duan të rrinë vetëm para telefonave dhe ne mundohemi të bëjmë diçka shumë më mirë apo shumë më atraktive që ata të ri ta shohin diçka më atraktive të vinte ne se sa të rinë para telefonit dikun shtëpi. Për këtë shkak mundohemi të realizojmë aktivitete të cilat përveç se që ata do të vinë në qendër të bëjnë diçka kreative, pra ndonjë mural apo ndonjë vizatim apo diçka që të cilën
ata do e kenë mundësi ta mendoj ta prezantojnë edhe në shkollë. Motiv për ata plus janë edhe aktivitetet tjera si këmbime tjera të ndryshme të cilat i organizojnë edhe organizatat CET, mirë po edhe qendra, pra në një farë mënyre si një farë rrisie apo motivimi për ata është nëse ata marrin pjesë në për këto punëtori, do të kenë mundësi në ardhmëri të jenë vullnetar të organizatës, do të kenë aftësi në ardhmëri të jenë vullnetar të ndonjë ngjarje tonë, mirë po do të kenë mundësi edhe ata të jenë lider. Pra, mënyra më e mirë se si të motivojnë të rritë është që ata të vendosin në pozita për të bërë diçka, dhe jo vetëm hajdeni dhe rini, apo nëse s'kemi diçka konkret, mendoj se është një ndër problemet me të cilat ballafaqohen çdo qendër. Pra, janë sfida me të cilat edhe ne thamë çdo ditë ballafaqohemi, mirë po si rezultat i kreativitetit të rinjve, kreativitetit të vullnetarëve të organizatës, këto sfida i te kalojmë. Meqense ne pam shumë të ri në fotografi që janë pjesë apo shumë antar që janë pjesë e kësaj qendre, a janë vetëm të ri shqiptar pjesë e qendrës apo edhe nacionalitete tjera? Pra, kryesisht janë shqiptar, mirë po qendra organizatat se të nëshe hapur edhe për nacionalitetet tjera, edhe si organizat promovojmë interkulturën, edhe mendojmë se nësë përmes promovimit të interkulturës, ne bëjmë përfshirjen pra më të madhe të gjithve, dhe në shumicën e aktiviteteve i kemi të gjitha nacionalitetet të cilat jetojnë në rajonin e komunës të Tearcës. Mirë po, ajo që vërehet mund të themi se kemi interesim tani më të madhë të rinjve shqiptarë dhe mirë po kemi interesim më të madhë të mund të themi të gjinis femrore vajzave të cilët duan të utheqin dhe kjo është diçka që mendoj është për të krenuar, që temi krenar pasi me këtë i them të gjitha barjera se vetëm gjem din të utheqin, pra shumicën e këtyre aktiviteteve në organizat, pasi organizata, mendoj, edhe qendra ka, mund temi, në shumicën e aktiviteteve i bënë edhe në fshatrat tjera, kështu që ngjarjet kryesore këthen vinë në qendrën njërë, mirë po ngjarjet nuk jemi të mbyllur edhe të shkojmë si logistikë edhe në për vendet tjera. Pra edhe njerë, me përfshirjen më të madhe të gjithve, ne arim përfshirjen më të madhe dhe një farë mënyre mund të flasim në emër të gjithve. Do të në qendra rinore është në kuadrë të organizatës CET ose ka dhe bashkëpunim me organizatën CET? Po, mund të themi se me liqë në çdo komunë duhet funksionoj qendrë rinore dhe çdo komunë duhet të bëj thirje, të hapë thirje në të cilën mund të marrin pjesë edhe organizatat tjera. Edhe mendoj se ne mund të themi jemi një farë modeli sukseshëm duke mos umvarur shumë nga, mund themi, nga bugjeti komunës, nga bugjetet tjera të cilat i kemi shumë pak për fat të keq, funksionon, mendoj, qendra rinore funksionon në kuadër të organizatës CET, pasi në një farë mënyre organizata CET është, mund themi, edhe ka ekip, ka edhe përvojën, dhe ka, i thashtu, edhe njohurin për këto vite të dhëra të cilat i këpë funksionimit dhe ka kontribuar dhe momentalisht është edhe një ndër organizatët lidere jo vetëm në shtetë, mirë po edhe në rajon për promovimin e, mund të themi, politikave rinore. Dhe ne shpresojmë se pas disa viteve nëse do shohim të rritë të cilat duan që të, mund të themi, të pavarësojnë këtë qendër, pa dyshim për një do ishte krenari, pasi do të mbureshim nëse kjo qendër funksionon edhe pa mbështetjen tonë, mirë po tani për tani mendojmë se mënyra më e mirë dhe më e sigurt që këto aktivitetet të cilat me vite janë të krijuara nga organizata CET, vetëm ne jemi një farë mënyre garant se mund të vazhdojmë dhe të kemi një farë qëndrueshmëri dhe kontinuiteti ardhmëri. Të vazhdojmë të ardhmën. Sa keni mbështetje edhe për krahje, le të themi, nga institucionet ose nga bizneset private për të funksionuar, për projektet? Po, mendoj se pyetje shumë me vend, të pasi edhe në themelimin e kësaj qendre, ne patëm një farë mënyre dikund 20% të mendoj pjesës pra pajisjeve, sendeve qera, të kemi nga sektori privat, dhe mendoj se arritëm, edhe kjo ishte një ndër kushtet e donatorit tonë, Alviz dhe USAID, për të cilat ne arritëm të mund të themi, të kemi në mbështetje në themelimin, në pregaditjen e saj. Mendoj se të sektorit biznesit është, mund themi, në fillimet e saja dhe këtë pjesë ende nuk e shef si diçka që është e nevojshme dhe
Në shumicën e rasteve ata mendojnë ose janë të mendimit se këto janë obligime punë të cilat komuna duhet t'i bëjnë. Mirë po, ne kemi situata të ndryshme, pra në aktivitete ku të shohim prindit, shohim fëmijët e tyre janë aktiv në një projekt, ata janë të gatshëm 100% të mbështesin. Mirë po, në situata ku mendoj se ku aktivitetet duhet mbështesen apo janë të parapara me ligj janë nga komunat, ata në një farë mënyre janë më negligent. Mirë po, në mendoj se është fillim dhe mendoj se duhet të punojmë edhe ende ne si organizatë do të punojmë në ardhmëri që këto aktivitete ti bëjmë më të kapshmi për njerëzit, që ata të prindit ta shohin se një fëmijë në vend që të shkojë ta kalojë kohën e tij në ndonjë dikund në një kafene ku do të ketë me siguri të rrezik ose të fillojë të pijë cigare apo ndonjë elemente tjera. Pra shumë më mirë do ishte ata ai që ta kaloj kohën në një vend ku përveç sigurisë dhe programit që ata do të kalojë, ka edhe persona të cilët janë mbi kyçyrës dhe të cilët do të garantojnë që fëmia aty jo vetëm që do të kaloj kohën në mënyrë kualitative, mirëpo ai do të ketë mundësi edhe një në armëri të jetë një lider i cili në armëri do të ketë mundësi të bëjë diçka të mirë për shoqërinë. Besoj që gjatë gjithë kohës në dhamë porosi, por le të themi cilat ishte ajo porosi, janë ndoshta një apel për të gjithë ata të ri që duan të antarsohen në këtë organizat, apo konkretisht qendër, çfarë duhet të kemë parasysh, si mund të paraqiten? Pra, ne jemi shumë aktiv kohës fundit, mund të jemi në rrjetet sociale, kemi edhe faqen dhe mendoj se në të gjitha këto mjetet, mund të jemi sociale, ata kanë shumë instrukcione se si të jenë mënyrë, se si të kenë mundësi të kyqen. Jemi të hapur dhe kërkojmë çdo herë që të rritë edhe mirë po jo vetëm të rritë, mirë po edhe vullnetar tjerë të cilët nuk dinë të cilët kanë kohë shumë të lirë edhe nuk dinë se si të harxojnë dhe mënyra më e mirë është që ata kyçin në ndonjë organizatë dhe jam i sigurt se ata vetëm pas disa trajnimeve mund të në një farë mënyre të kontribuojnë. Pra jemi të hapur, kemi këtyve të rive ju ofrim jo vetëm ta kalojnë kohën ashtu si tam në organizatë, mirë po edhe në aktivitetet tjera ku kanë mundësi të shkojnë në një trajnim, mund të themi në Erasmus, apo në një trajnim këtu për mbrojtjen e natyrës e këshume radhë, pra apeli ju në do ishte pra të rinjë mos rinjë kohët, të mundohen sa më shumë të largohen prej mund të themi këtyre telefonave këshume radhë, pasi mënyra më e mirë që të punojmë me veten është që të kryqemi dikund ku kemi interakcion me njerëz tjerë të kulturave të ndryshme dhe vetëm në atë mënyrë mendoj se mund ata ta shfaqin në maksimum atë kapacitetin të cilën çdo person mund ta ketë dhe nuk ka mundësi që ta shpreh. Unë uroj shumë që në të ardhmen të vim dhe të intervistojmë edhe vetë të rritë të cilët janë pjesë e kësaj qendre në të ardhmen, dhe njëkohësisht edhe për aktivitete që ju ndërmerrni të shohim nga afër, sigurisht që këto do ta realizojmë besoj në të ardhmen shumë të afërt. Ne edhe njëherë ju falenderojmë shumë që ndatë nga koha juaj për të qenë pjesë e misionit tonë dhe për të na dhënë të gjitha këto njohuri dhe informacione që kanë bënë me qendrën rinore. Faleminderit shumë Ariana për ftesën dhe fjalët dhe për emisionin dhe shpresoj se vetëm kështu ne mund të kontribuojmë që këta të rritë që kanë ngelë këtu, t'i mbajmë dhe të kontribuojmë për këtë shoqëri. Gjithashtu ju përgëzojmë edhe për iniciativat të cilat ju i merrni në të mirë të shoqërisë, në të mirë të të rinjëve. Faleminderit. Ruar shikues, ishte kjo pjesa me personalitetin e ditës. Ju vazhdoni të qëndroni dhe më tutje me ne, rikthehemi vetëm pas pak.